Prania e turistëve të huaj është një pamje e zakonshme në çdo stin të vitit për çdo banor të Durrësit. Por dy vitet e fundit numri i tyre është reduktuar ndjeshëm si pasojë e situatës që goditi rënd biznesin, ku në krye të listës qëndron sektori I turizmit. Këto ditë në rrugët e qytetit bregdetar mund të shikosh përsëri pas një periudhe të gjatë grupe turistësh të cilët ndalojnë për të vizituar Durrësin, ku vëmendje të shtuar marrin sitet arkeologjike. Këta turistë huaj janë shenjë rikthimi të normalitetit pasi në Shqipëri janë hequr kufizimet, ndërsa nuk paraqitet dhe njëta situat për shqiptarët që dëshirojnë të kalojnë pushimet jashtë vendit. Pavarësisht të rekomandimit të Këshillit Evropian për ta konsideruar vendin tonë si të sigurt për sa I përket pandemisë së COVID-19, pritet qëndrimi I shteteve, veçanërisht Greqisë dhe Italisë, që mbeten destinacionet më të preferuara për ne shqiptarët.